Via bregdetare e plagjit të Semanit në Fier prej kohësh është pushtuar nga mbetjet. Kjo situatë bëhet edhe më evidente, teksa sezoni turistik nuk vënon dhe shumë të vi. Pamjetje e fokusuar nga kamera e Ani Report japin një panoram të qartë të situatës në këtë plazh, ndërsa kreu qarkut Fier, Vangel Ndreka, zotohet se kjo qasje do të ndryshoj. Qëllimi është që ne kemi të evidentuar një numër të caktuar sa frekuentohet në plazhet tona. Dhe ne, por njëkohësisht kemi të evidentuar dhe sa fjerak, apo lushnjar, apo qytetarë të Ballsit shkojnë në Vlorë. Ne duke krijuar kushte më të mira për rrugët, për pastrimin, për higjienën, ne do themi që a ka mundësi ta çojmë zero numrin e gjithë qytetarëve fjerak të qarkut Fierit për në Vlorë? Në pamundësi për të vizituar plazhin e Semanit, qytetarët fjerak zgjedhin më së shumti bregdetin e Vlorës dhe Sarandës.